Rutina e verës shoqërohet zakonisht me uljen e çmimeve të perimeve dhe frutave si pasojë alarmiste mbi prodhimin gjatë kësaj periudhe. Por këtë vit, konsumatorët në Durrës po përballen me rritjen e çmimeve të këtyre produkteve. Shtrenjtë na duken, hyn dhe dolën. Stratosferë për i bret. Po, janë ngritë pak si besa ka ikë tani kë tregu më thanë ka është e rritë shmi pak. E dhe të stinë? Po, në atyri, se besa është i pakët. Arsyeja kryesore e rritjes së çmimeve të perimeve dhe frutave është që Markata po i nështrohet rikonstruksionit. Kjo ka bërë që numri i tregtarëve që ofrojnë këto produkte për blerësit të jetë më i vogël, duke krijuar edhe pakënaqësi tek konsumatorët. Ndërkaq, vendi i përcaktuar është shumë larg për konsumatorët, të cilët përpiqen të gjejnë zgjidhje alternative. Ndërkohë, në shtesën pranë Markatës, e cila me sa duket nuk është pjesë e rikonstruksionit, kushtet higjieno-sanitare mungojnë krejtësisht. Megjithatë, këta tregtar nuk kanë hezituar të rrisin çmimet e produkteve me argumentin që janë cilësore, duke krijuar pakënaqësi të blerësit. Punimet për rikonstruksionin e Markatës sapo kanë nisur dhe duket se do të shoqërohen me këtë problematik, rritjen e çmimeve të perimeve dhe frutave për konsumatorët.